Presidenti Aleksandar Vučić ka takuar sot për fajsusit e serbe nga Kosova dhe Metohija në mbledhjen e objektin e kryesisë, e cila ka filluar rreth orës 12:30, ku marrin pjesë ndër të tjerë kryetari listës serbe Goran Rakić, nën kryetari listës serbe Igor Simić dhe Dalibor Jeftić, si dhe Milan Radojčić, Aleksandar Špirić, Milan Radojević, Dragiša Milović dhe Vučina Janković. Në bisedë është i pranishëm edhe i drejtori i zyrës për Kosovë dhe Metohi Petar Petković. Supozohet se tema diskutimit do të jetë gjendja sigurisë, veçanërisht në lidhje me referendumin e arshëm, duke qenë se serbe nuk u lejohet të votojnë në Kosovë. Qeveria Prishtinës në Albin Kurtin ka njoftuar me herët se pjesëtarët e komunitetit serb në Kosovë dhe Metohi do të mund të votojnë në referendumin serb vetëm përmes postës ose përmes zyrës ndërlidhëse. Shtetet e Kuintit dhe Bashkimi Evropian kanë bërë thirrje sot qeverisë së Kosovës që të mundësoj serbëve në Kosovë të ushtrojnë të drejtën e votës në referendumin në Serbi. Ne theksoj me keqardhje që qeveria Kosovës nuk ka lejuar Organizatën për Siguri dhe Bashkëpunim në Europë që të mbledh flet votimet nga votuesit që jetojnë në Kosovë në referendumin e arshëm në përputhje me praktikën e kaluar. Ne i bëjmë thirrje qeverisë së Kosovës që të lejoj serbët e Kosovës të ushtrojnë të drejtën e tyre të votës konform kësaj praktike të vendosur, theksojnë në ftimin e vendeve të Kuintës dhe Bes të publikuar në faqen e Facebookut të ambasadës Gjermane në Prishtinë. Sipas kësaj deklarate, Franca, Gjermania, Italia, Mbretëria Bashkuara dhe Shtetet e Bashkuara e Bashkimi Evropian mirëpresin referendumin kombëtar të ndryshimeve kushtetuese në Serbi me 16 janar si një hap kyç në forcimin e pavarësisë së gjyqësorit dhe përmirësimin e transparencës dhe efikasitetit të institucioneve të shtetit të së drejtës. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka takuar sot rreth mesditës ambasadorët e vendeve të Kuintit me rastin e refuzimit të Prishtinës për t'i lejuar serbët të votojnë në referendumin e së dielës për ndryshimet kushtetuese. Ai tha se kuvendi, presidenca dhe qeveria do të japin një deklaratë të përbashkët gjatë ditës pa dhënë më shumë detaje. Kurti ka parlamentuar edhe seancë urgjente të kuvendit për nesër pasdite. Në takim morën pjesë presidentja Osmani, kryeparlamentari Konjufca dhe unë dhe dy zëvendëskryeministrat. Pas mbledhjes së tre institucioneve do të nxjerrim një komunikat të përbashkët për media. Për nesër në orën 14 do të thrasim seancën e jashtëzakonshme të kuvendit, tha shkurt Kurti. Gjykata Supreme në Prishtinë ka rrëzuar akt gjykimin e Departamentit Special të Gjykatës Themelore në Prishtinë, e cila dënoi Ivan Teodosievicin me 2 vjet burg për deklaratën e tij për ngjarjet në Reçak dhe vendosi që gjykimi të kthehet në fillim, tha avokati i tij Nebojša Vlajić për Radio Televizionin e Serbisë, vurin e dukjes se gjykimi i ri do të fillojë me 11 shkurt në Gjykatën Themelore në Prishtinë. Ivan Teodosievic, kryetari i autoriteteve të përkohshme të komunës së Zveçanit, në gjyqin e parë u dënua me 2 vjet burg për shkak të një deklarate që ai bëri gjatë 20 vjetorit të bombardimeve, kur ai ndër të tjera tha se Reçaku ishte i sajuar. Në një letër drejtuar kryeministit Albin Kurti, sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken tha se Shtetet e Bashkuara shpresojnë se udhëheqja personale e Kurtit do të rivendosë rrullin në procesin e dialogut në mes Beogradit dhe Prishtinës, duke u përmbajtur angazhimeve të mëparshme të Kosovës, duke promovuar transparencë, duke shmangur retorikën dhe veprimet që mund të rrisin tensionin dhe të angazhohet në negociata me fokusin, kreativitetin dhe urgjensën e nevojshme, raporton reporteri. Blinken tha se pas zgjidhja marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë mbetet pengesa kryesore për antarësimin e plot dhe integrim në institucionet europiane dhe euroatlantike, që siç tha ai, është synimi i përbashkët i Shteteve të Bashkuara dhe Kosovës. Ne besojmë se dialogu i ndërmjetësuar nga Bashkia Europiane mbetet forumi më i mirë për normalizimin e negociatave ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës, dhe për këtë qëllim ne po punojmë ngushtë me partnerët tanë të Bashkisë Evropiane, ka shkruar Blinken.
Analisti politik Ardan Behrami ka vlerësuar se Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë humbur durimin me kryeministin e Kosovës Albin Kurtin, raporton Lajmi. Ne kemi arritur kulmin e durimit të Shteteve të Bashkuara. Amerika nuk ka më durim të presë, është koha për të vepruar veçanërisht në disa gjëra që Amerika i sheh si të rëndësishme, pa Behrami. Behrami e ka cilësuar si shumë të drejtë për drejtë mesazhin që sekretari amerikan i Shtetit Antony Blinken i ka dërguar Kurtit dhe ka thënë se kryeministri i Kosovës duhet të merë këtë seriozisht këtë mesazh. Letra si kjo janë shumë serioze dhe nuk ka vend për ironi dhe pazare, por kryeministri i cili i drejtohet letra duhet të marë seriozisht këtë. Para se të përgjigjet, kryeministri duhet të shikoj kush e ka shkruar, sepse ndonjëherë harrojmë se me kën jemi duke komunikuar, ka thënë Behrami. Moti sot do të jetë më i ngrohtë në shumicën e vendeve, do të jetë temperatura mesatare, gjatë ditës do të ketë edhe mot me diell. Temperatura maksimale ditore do të sillet nga 2 deri në 8 gradë Celsius.